përthen në lot, Egla Ceno merr mesazhin prekës nga nëna e saj. Aktoria Egla Ceno u përlot ditën e sotme nga një mesazh që mori në Big Love. Mesazhi i nënës së saj e përloti, duke bërë që ajo të mos mundej të lexonte dot më vetë mesazhin. Ka qenë Julian Dede ai që lexoi deri në fund këtë mesazh prekës të nënës së aktores. Egla e mamit, unë jam shumë mirë, prandaj dua që rrugutimin tënd drejt finales ta ndjekësh sa më qetë. Uroj me gjithë zemër fitoren e një vajzde që ditë kujdesesh për njerëzit e tu të afër me karakter të fortë dhe virtytet veçanta në shoqëri. Edhe njëherë për mua mos u shqetëso se i kam harxhuar të gjitha. Të puth maku shkruat tek mesazhi i nënës së Eglës. Ja ta lexoj edhe një herë të lutem, thot më pas Egla e cila rilexon sërish mesazhin dhe nuk ngopem. Më në fund aktoria shton: "Shëndet. Hajt se kemi të tjera, po as kemi as na mbarojnë."